Për dashtun, vlazë e motra dashtun besimtar, ju gjithë të voçmit të shajt i shtanu, e gjithë ju që doni këtë vend shajt, ju për shtë e zilve, e një në kohë lutën për ju, për i kishë shtanaut në laqë. Që dini, e si që një të informuam, i beshvit tonë në këtë situatë shumë dhimshme, me drejtë, ka ndaluar kremtimin e meshve në gjitha kishët e Shqipërisë. Pra dhe këtu në kishë shtanaut, nuk do të kemi kremtime. Nesër, fillojnë 13 martët e shajt i shtanaut. Pas bëhet të 13 marta, të cilët janë shumë dashtura për popullin tonë, e më nërë veçanë të 13 marta, të cilët ne kremtojmë në dy data shumë të forta historike për kishën e shtanaut. Ashtë 30 vjetori, kur u thyve i parën herë regjimi komunist, u 60.000 veta thynë kordoret e policisë dhe dalin këtu, dhe 25 vjetori i ndërtimit kishës nga atë zeflumi. Pas bëhet të data historike, të dashtojnë ma shumë besimin tonë zëtë, besimin tonë ndërmjetësin e shajtit shtanor. Por ju kujtoj se një nërë mërkullit, matpaci dhe shtanor i ka ba, ishtë në këtë vend, është se vinë njërëzit me zemër të tyrë, vinë njërëzit me frikë, këthen familjet tyne me një gëzim shumë malë. Të fillojmë në esër të marrë dhe shtanor të në familjet tona, por të fillojmë me gëzim. Ne mi të bitë e Zotit, ne mi të bitë me gëzimit të kërëzit, ne mi të bitë Briggs. Të këtë arsio nesë, vazë motra, me shtanau. Dhe të fillojmë, të fillojmë të 13 martëve, edhe pse këtu mund t'jeni fizikisht, mund t'jeni shpirtnisht, zbashku të mënej, të ju kujtua se ne këtu kremtojmë mesh për tu, për ju, lutemi për ju të gjithë. Edhe tani, do të shkojmë të turbore e shtanaut, po thom lutje që thom zakonisht e kishen e shtanaut këtë lutje, e cila tashma është e njoftun për gjithve, të lutemi për fëmijët, për smurit, për familjet, të lutemi për gjithat atë që janë të rishtu në familjet e tyne, për gjithë varfit, në rëqan për smurit që janë në spitale, e për ata që të shërbej. Oj, lumi e mërbosh të shaj në shërën, dërban të më bëbien, e me gjithë të qitë e zemrës të dhe lutemi, të në nëzjere shprejtë në zëmë, hire forës të njegu të ty, në rrugën e provetis e shaj, e cilë ashtë aqë hangësh për para zëti, e aqë të bishë për shtirë. O, shaj të barë, ti që e më shirëshë e dërban me zëta, dë gjëllu të tona, e në apërësot të shirë e zemrëve tona, Aty që e në qëllë, u shëjtëron të emri, arë për e dhja jote, e babo në isa jote, si në qëllë ashtë për tokë, bukën tonë të përdiqme, na i epsët, na i falë fajë tona, si falim ne i fejtore ta, e mos të në të bimë të ne, bonë në rëve i keqi, amen. Lutu për ne, o i mërëngullush në shajtë në shtanoj, të bëjmë të dhejë për rëndime të Jezu Krishtë, të lutëmi. O zëpëty, që shtanone pa dhomës dhe shramu në jetës i kështet. Banë që me dërmetësi dhe ti të tjekim si me të në gjithi, e të projektojmë njimin e mëshirë e sapë në të momente shumë pështira në përgreshtin zotin tonë. Amen. Me dërmetësi në shenjë shtanone, ju bekof të rrujtë një që pushtetëshëm ati e biri e shpirti shejtë.